Abonohuni në kanalin ton për të rijat më të fundit. Përshëndetje. Në videon e kaluar, jemi njohur mbi hipertensionin dhe fizpatologjinë e tij. Tashmë do të njihemi pak më gjatë me trajtimin e hipertensionit arterial dhe klasat kryesore të medikamenteve të cilat përdoren për të mbajtur në norm presionin arterial. Mjekimi hipertensionit arterial është mjaft i rëndësishëm dhe në shumicën e rasteve përdoret një kombinim i këtyre klasave për të dhënë një efekt sa më të mirë tek pacienti i cili vuan nga kjo problematik. Për ta patur më të lehtë, ne do i klasifikojmë sipas rendit alfabetik në mënyrë që të kemi mundësi ta memorizojmë sa më lehtë. Le të fillojmë me shkronjën A. Grupi i parë dhe një grup temasi i rëndësishëm i cili përdoret mjaft gjerë për trajtimin e hipertensionit arterial janë ACE inhibitorët. Çfarë funksioni kanë në vetvete? Funksioni tyre është në uljen e aktivitetit të enzimës e cila konverton angiotensinën 1 në angiotensinën 2. Pra, ndikon drejt për drejt në sistemin renin-angiotensin-aldosteron duke blokuar boshtin. Pikërisht, kjo enzim, më së shumti, ndodhet në kapilarët e pulmonit, por mund të gjendet edhe në qelizat endoteliale dhe në qelizat epiteliale të veshkave. Cili është funksioni ose cili është qëllimi i blokimit të kësaj enzime? Duke blokuar kjo enzim, sistemi renin-angiotensin-aldosteron do të frenohet dhe si pasojë nuk do të prodhohet aldosteroni. Efekti përfundimtar është një vazodilatacion në arterie, çka do të sjellë një ulje të presionit arterial. Tani le të përmendim disa medikamente ACE inhibitor në mënyrë që ta kemi më të lehtë memorizimin e tyre. Përgjithsisht mbarojnë me prapashtesën pril dhe disa nga to janë kaptoprili, enalaprili, ramiprili e të tjerë. Tani le të flasim për një grup tjetër, po prap të rëndësishëm, si që është grupi i ARB-ve. Ndryshe njihen si blokues të receptorve të angiotensinës. Efekti i tyre tipik është blokimi i lidhjes së angiotensinës 2 me receptorin përkatës. Pra, kemi një blokim të sistemit renin-angiotensin-aldosteron në një nivel tjetër, në nivelin e receptorve të angiotensin 2-shit. Si pasoj, përsëri aldosteroni nuk do të prodhohet. Përgjithsisht, përfundojnë me prapashtesën sartan dhe kemi shembuj si irbesartani, losartani, olmesartani, valsartani e të tjerë. Një grup tjetër i përdorur në ndikimin e hipertensionit arterial janë edhe bllokuesit e alfa-1 receptorve. Receptorët alfa-1 ndodhen në enët e gjakut dhe pikërisht përmes sistemit nervor simpatik, i cili bën të mundur çlirimin e adrenalinës dhe noradrenalinës, këta receptor nxiten duke shkaktuar një kontraksion në murin e enëve të gjakut, pra duke shkaktuar një vazokonstriksion. Në momentin që kemi të bëjmë me medikamente bllokuese të këtyre receptorëve, do të shkaktohet efekti kundërt, siç është vazodilatacioni dhe normalisht ajo çka ne kërkojmë, ulja e presionit të gjakut arterial. Kalojmë te klasa e beta-blokuesve. Duke blokuar receptorët beta, do të blokohet aktiviteti simpatik, pra është paka shumë i njëjti mekanizëm si alfa-blokuesit. Por, në këtë rast, beta-blokuesit ndahen në dy grupe kryesore. Ndahen në beta-blokues selektiv, ku efekti tyre është në zemër pasi japin efektin në receptorët kardiak. Shembull konkret është atenololi apo metoprololi. Kemi beta blokuesit jo selektiv, të cilët japin efektin në receptorët beta në zemër, në receptorët beta në veshka duke shkaktuar ulje të reninës,
si dhe në receptorët beta në indet të tjera të trupit. Një nga beta blokuesit jo selektiv është edhe elabetaloli për shembull. Tani le të trajtojmë një grup mjaft interesant si që janë kalqi blokuesit. Le të flasim pak për kanalet e kalqumit. Kanalet e kalqumit janë një element kryesor në qelizat kontraktuese, të cilat bëjnë të mundur kalimin e kalqumit nga ambienti jashtëqelizor në ambientin qelizor, duke qenë një nga elementet kryesor për të marrë pjesë në kontraksionin e qelizës. Tipet e kanaleve të kalqumit ndahen në disa, siç është për shembull tipi T. Ky tip ndodhet kryesisht në zemër dhe konkretisht në qelizat pacemaker, duke shkaktuar një kontraksion të tyre. Njihen tre grupe kryesore medikamentesh të cilat janë të përdorura për të bllokuar të tip të kanalit të kalqumit, si për shembull fenilalkilaminat me përfaqësues verapamilin, benzodiazepinat me përfaqësues diltiazemin dhe dihidropiridinat, të cilat duhet përmendur që janë të përdorura edhe në tipin pasardhës, siç është tipi L i kanalit të kalqumit. Le të flasim tani për tipin e dytë. Tipi L zakonisht gjendet tek indi muskular i lëmuar, pra duke bërë të mundur kontraktimin e qelizave muskulare kryesisht të enjve të gjakut. Dhe medikamentet më të përdorura në të tilla rastet janë dihidropiridinat. Tani do të flasim për një grup mjaft të rëndësishëm dhe një grup i cili përdoret te mase në trajtimin e hipertensionit arterial, siç janë diuretikët. Njihet edhe nga eksperjenca dhe nga ajo çfarë ne shohim zakonisht tek pacientë të ndryshëm, që diuretikët mund të përdoren edhe në kombinim me njëri tjetrin, në mënyrë që të kemi efektin kryesor të uljes së hipertensionit, por në mënyrë që të edhe të ruaj përqëndrimin e kaliumit në gjak. Pasi, disa diuretik të ndryshëm na shkaktojnë humbje në sasi të larta të kaliumit. Por, le të marrim me radhë tre klaset kryesore të diuretikve të përdorura në hipertensionit arterial dhe efektin e tyre. Grupi i parë janë diuretikët e ANCE-s. Njihen si diuretik mjaft të fortë dhe mjaft të efektshëm. Grupi i dytë janë diuretikët tiazidik, të cilët veprojnë në tubulin distal, dhe grupi i tretë janë diuretikët kaliprotektor. Në ANCE-n e Henlit ndodhet një kotransporter i cili transporton njëkohësisht nga tubuli i Henlit në gjak kaliumin, dy jone klor dhe një jon natrium. Pikërisht janë diuretikët e ANCE-s të cilët bëjnë të mundur frenimin e këtij kotransporteri. Në këtë mënyrë do të kemi një rritje të eliminimit të natriumit dhe rrjedhimisht edhe të eliminimit të ujit. Një rast tjetër është edhe pompa e natrium klor. Pikërisht është një pompë, një kotransporter i cili merr nga tubuli renal për në gjak jonet e natriumit dhe jonet e klorit. Janë pikërisht diuretikët tiazidik të cilët e frenojnë këtë pompë dhe veprimin e saj, duke bërë të mundur rritjen e eliminimit të natriumit dhe të klorit. Dhe rasti i tretë është pompa natrium kalium. Përmes kësaj pompe bëhet e mundur thithja e natriumit dhe ekskretimi i kaliumit. Pikërisht frenimi i kësaj pompe përmes diuretikëve kaliprotektor bën të mundur që të ruhet sasia kaliumit në gjak dhe të mos eliminohet, por përkundrazi të eliminohet natriumi. Pra, siç e pa më sipër, i gjithë qëllimi i diuretikëve është rritja e debitit urinar, që kryesisht arrihet përmes eliminimit të natriumit dhe më pas nëpërmjet procesit të osmozës rritet eliminimi i ujit. Në këtë mënyrë do të kemi një ulje të presionit arterial. Duhet patur kujdes pasi në shumicën e rasteve si pasoj rritet edhe eliminimi i kaliumit. Prandaj duhet patur kujdes për lërimi i kaliprotektorve në mënyrë që sasia kaliumit në gjak të jetë në normë dhe të mos na shfaqen problemet të ndryshme në mënyrë tipike problemet kardiake.
Le të përmendim tani disa shembuj të këtyre diuretikëve. Në diuretikët e ancës njihet më së shumti furosemidi, i cili quhet ndryshe edhe Lasix. Në diuretikët tiazidik përmendim hidroklorotiazidin, ndërsa në diuretikët kaliprotektor do të përmendim përdorimin e spironolaktonit. Le të veçojmë që diuretikët tiazidik janë një ndër mjekimet e para për trajtimin e presionit të lartë arterial. Tani le të kalojmë tek një klasë tjetër, siç është klasa e antagonistëve të receptorëve të endotelinës. Endotelina në fakt është një peptid e cila ka si efekt kontraksionin, një ndër efektet, thënë më saktë, kontraksionin e lumenit të vazave, pra kontraksionin e murit të vazave të endëve të gjakut. Dhe pikërisht këto endotelina janë një ndër elementet që shkaktojnë edhe hipertensionin në vetvete. Në rastin antagonizve të receptorve të endotelinës, bëhet e mundur frenimi i këti funksioni duke sjellë si pasoj një vazodilatacion. Një klasë mjaftë rëndësishme e medikamenteve të cilat përdoren në tretimin e hipertensionit janë edhe medikamente të cilat veprojnë në sistemin nervor. Por kjo është një temë mjaftë e gjërë e cila ka nevojë për një tretim të veçantë. Megjithatë, le të marrim dy shembuj, si që është për shembul klonidina apo metildopa. Klonidina bën të mundur stimulimin e receptorve alfa 2 në sistemin nervor, ku bëhet i mundur më pas frenimi i çlirimit të noradrenalinës. E thënë thjesht, kemi një frenim të sistemit nervor simpatik. Të njëjtin efekt ka edhe metildopa, por si fillim do të kthehet në alfa-metil noradrenalin. Përveç përdorimit të medikamenteve, pacientëve ju këshillohet edhe ndryshimi i stilit të jetës në mënyrë që të kemi një lehtësim të hipertensionit. Këto ndryshime janë mjaft eficiente dhe duhet patur dhe trajtuar me kujdes. Një ndër to është edhe reduktimi i peshës në rastet e një mbipeshje tek pacienti. Ushtrimet fizike janë tema së të rëndësishme për të gjitha patologjitë e sistemit kardiovaskular. Një element tjetër është përdorimi i një diete të shëndetshme, e bazuar në fruta, e bazuar në perime dhe duhet të jemi tema së të kujdesshëm në elementet ushqyese që ne përdorim. Le të flasim edhe për uljen e përdorimit të kripës, pasi është një ndër elementet ndihmës në shkaktimin e hipertensionit arterial. Një element tjetër është edhe ulja e përdorimit të alkoolit. Alkooli njihet si një shkaktar, është një element problematik dhe shkaktar i shumë sëmundjeve në sistemin e organizmit të njeriut. Elementi tjetër është edhe ndalimi i përdorimit të duhanit. Pra, po thuhet çdo ditë më shumë që duhani është një element temase problematik në shëndetin e njeriut. Edhe kafeina, kote fundit është diskutuar, ka më dyshje për efektin e kafeinës, por në përgjithësi thuhet që ndikon në sistemin nervor simpatik, pra e nxit atë, dhe si pasoj do të rris edhe tensionin arterial. Këshillohet që të përdoret në sasitë e duhura dhe jo të teprohet. Dhe mbi të gjitha shmangja e situatave stresante. Përpos kësaj, janë dy elemente temase të rëndësishëm në mënyrë që të kemi një ndjekje të vazhdueshme të presionit arterial. E para është monitorimi i presionit të gjakut, pra duhet të jemi të kujdesshëm për ta monitoruar atë në rast se dyshojmë që kemi një luhatje ose një fillim të një situate ku kemi një hipertension. Mbajmë një kalendar të caktuar ku shënojmë matjet përkatëse gjatë gjithë ditës në mëngjes, drek apo në darkë për disa ditë të caktuara. Dhe pikërisht ajo që ne na ndihmon në fund të fundit është konsulta me kardiologun, i cili bën të mundur marrjen e të gjitha ekzaminimeve të mundshme në mënyrë që të na japë ndihmën përkatëse. Kjo ishte tema përgatitur për sot. Dëgjohemi në temat e radhës.